fshati Muazzam është fshati vogël, po probleme ka shumë. I ka dikun 17 km katërorë. Është njëra nga fshatrat më të vjetra të jetë të lapit të Gollakut, por ashtë në Kosovë. Në dokumentet turke, në vitit 1450, në regjistrim, përmenet për herë të parë si fshat Muazzam, me 38 shtëpi, me 3 kisha katolike, edhe me 3 mulli. Pra prej asaj kohë, është prej fshatrave më të vjetra. Problemet janë të shumta. Problemi kryesor që u shpraz ky fshat, edhe u shpraz 3 herë, çka dihet, shekullin e 11, sundimi bullgar, shekulli i 19, shpërngulja për Turqi, edhe lufta e fundit, 98-99. Është shpraz krejt, se Serbët kanë ardhë të kufini është afer, kanë ardhë pe kufini edhe na kanë bile na pe qytetëve, se unë për dhije vjetojmë, na shumë isa këtu që jemi, kanë ardhë pe kufini, kamësoria edhe na kanë grahë për para.